Mengjes nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus. Takojmë së bashku në këtë ditë të mërkur, datë 28 shkurt, për të qëndruar në transmetim direkt deri në orën 9. Ditë e fundit e shkurtit me borë plot. Ka kohën, s'kemi ç'bëjmë. Kohën e ka, po si ishim mësuar se kohën e ka pas gjithmonë. Në Tiranë, po. Ja që është ndryshe këta herë. Çfarë do të kemi sot në 7:05, cilat janë temat që ne do të diskutojmë dhe të ftuarit që do të jenë me ne në studio, mësojmë tani. Në emisionin 7:05 do të ndihni nga tërheqja e rezervave për vulën apostile prej Greqisë, te mesazhet e Juncker dhe Han në Ballkan, në studio me drejtorin e zgjerimit në Ministrinë e Punëve të Jashtme Sokol Dedja. Del udhëzimi për maturantët që do të konkurrojnë në shkollat e larta, por çfarë ndryshon dhe ku duhet të bëjnë kujdes? Në studio me Rezana Vrapin nga Agjencia Kombëtare e Provimeve. Dëbora në kryeqytet është një fenomen i rrallë, por që krijon jo pak vështirësi. Cili duhet jetë kujdesi dhe ku duhet të drejtohen për probleme të mundshme? Në studio me Elton Kaciden nga Bashkia e Tiranës. Macbethi do të ngjitet premier në mars në skenën e teatrit kombëtar, por me një koncept modern, nga regjizori Klet Kapexhiu dhe një trup të gjerë aktorësh, në studio me regjizorin dhe aktoren Suela Bako. Lidhje direkte me Skype nga Vjena me Eltiana Shkrelin, pjesëmarrëse nga Shqipëria në forumin botror City Changers, që trajton idetë inovative për qytetet. Do të ndalemi tashmë me titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme, mërkur 28 shkurt. Fillojmë direkt me titujt kryesor të gazetës Panorama, lista e përfituesve pronat formulari i ri për të marrë kompensimin. Zbardhet lista e tretë e ATP-s me emrat e pronarëve, formulari dhe dokumentet që duhen për aplikim, mundësia për të marrë 70% të kompensimit. Nga pensionistët e ndihma ekonomike, kategoritë që marrin para për energjin. Imami me çollari të përjashtohet, Meta shtyn firmën për kufirin detar, verifikim për negociatorët. Atentati, shkëmbim zjarri në Vlorë për drogën, 3 të plagosur. Flet vëllai i viktimës, mbyti gruan dhe fsheu vrasjen, zbulohet nga përgjimet telefonike. Fatus Klosi përgjigjet Izet Haxhis, çfarë më thanë vrasësit e Azemit, arsyet pse e ekzekutuan. Byroja politike, krim kundër njerëzimit, kallëzim penal në prokurori. Opinion, keq kuptimi mbi përplasjen Hoxha Berisha nga Eni Vasili. Nevoja e aplikimit të politikave të reja mbi popullsinë nga Sokol Axhemi. Këto janë titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme. Shkojmë tek shekulli, Greqia heq vulën apostile. Ministria e Jashtme njofton vendimin e qeverisë greke i fundit ndër vendet anëtare të BE-s. Si lehtësohen procedurat për dokumentet zyrtare të lëshuara në Shqipëri dhe Greqi. Ulen kostot për shqiptarët. Vetëm gjatë vitit 2017, autoritetet greke përfituan 6.7 milion euro nga vula. Intervista Ilir Meta, duam informacione shtesë për negociatorët me Greqinë, kthimi i listës së negociatorëve, motivet dhe kushtet që duhen plotësuar për bisedimet. Krimet, padi ish byros për masakrën pas bombës në ambasadën sovjetike. Lista 2 vendet bosh në gjykatën kushtetuese garojnë 38 kandidat. Terror me armë në Vlorë, plagosen 3 të rinj, Gazmir Canaj, Tauland Beqiri dhe Elis Lanaj janë plagosur mbrëm gjatë një atentati. Dyshimet e para flasin për prishje pazaresh. Greqi grabitnin dhe përdhunonin gratë 5 shqiptar në pranga. Ish deputetja ndahet nga jeta kirurgja e parë shqiptare Rushen Golemi. Vrasja në Patos mbyti gruan me litar në qafë dhe fsheu krimin me shallin e së bijes. Zbulohet pas një viti vrasja e Verke Velajt nga bashkëshorti Amik Velaj, vllai i viktimës, luftë me prokurorin për të zbardhur ngjarjen. In memoria mshuhet gëzim qendro Natasha Lako, iku duke na lënë mungesën e madhe. Janë këto titujt kryesor të shekullit për ditën e sotme. Ndalemi tashmë tek gazeta shqiptare, plot fuqia, Meta e ktheba për plotësim tek Bushati. Presidenti në studio e hapur, Greqia jo vetëm për integrimin, kryeprokuroria Marku është në provën e saj. Problem nuk janë arrestimet, por mos arrestimet. Tangoja europiane e Shqipërisë nga Ilir Kalema, i BE Ballkani Perëndimor, zjerim dietik. Akademiku Recep Qosja, dështim protokollar në pavarësinë e Kosovës, çlirimtarët sot autokrat. Raportit e Kenveri, Luk Kaçaj, bunie të shturur, Loro Kovaçi, Kumargjim. Prona emrat e përfituesve të 18 miliard lekëve. E mbyti gruan me litar dhe ambuloj qafën me shall pranga 75 vjeçarit. Breshëri plumbash mbi makinën në lëvizje, 3 të plagosur në Vlorë. Regjizori Drilon Hoxha më kanë ofruar para për të marrë filmin.
Arti në zi, shuhet kritiku gëzim qëndro, Edi Rama dhe Kumbaro je i pazëvendësueshëm. Këto ishin titujt kryesorë të gazetës shqiptare. Gazeta Tema. Pse e ka lejuar Gjermania të fshihet në këtë vend Adriatik Lallën? Reagimi i ambasadës gjermane për tema. Është fshehur Lalla në Gjermani? Se di ku fshehur? Lalla zhvendoset drejt Gjermanisë, reagon ambasada. Përgjigja për temën është çdo qytetar shqiptar në parim është i lirë të udhtojë pa vizë për qëndrime afatshkurtra drejt Gjermanisë. Drejta për qëndruar në Gjermani bazohet në përcaktimet e ligjit gjerman për qëndrimin të huajve, ja pse nuk janë ndaluar hyrjen dhe sa mund qëndroj. Ish prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla, fill pasi u njoh me vendimin e Departamentit Amerikan të Shtetit ku i ndaloi përjetësisht hyrja në SBA, u zhvendos bashkë me familjen e tij në Gjermani duke kërkuar strehim në këtë shtet. Gazeta Tema adresoi një kërkesë për informacion pranë ambasadës gjermane në Tiranë për të mësuar mbi vendimin e Berlinit zyrtar për të strehuar një person të akuzuar për korrupsion ose shkelje të mëdha të drejtave të njeriut, referuar vendimit firmosur nga sekretari i Shtetit Amerikan Rex Tillerson. Pyetja është si shpjegohet që në një kohë kur SBA e ka shpallur non grata ish kryeprokurorin shqiptar Adriatik Lalla dhe familjen e tij, Gjermania ja ka siguruar dilen e qëndrimit. A do ndryshoj ky vendim nëse drejtësia nis hetimet për të? Ishin pyetjet në kërkesën e depozituar nga Tema. Trupi diplomatik i akredituar në Tiranë në përgjigjen e përcjellën në Vizion se ky qëndrim është i përkohshëm. Doktor Johannes Dietrich, personi i kontaktit për parandalimin e korrupsionit në ambasadë, thotë se legjislacioni i përkatës i krijon mundësinë ish kryeprokurorit që të strehohet si çdo qytetar normal. I dashur njeriu që i ka dërguar pyetjet. Pyetjeve tuaja më poshtë, po u përgjigjem si Vizion për arsye të mbrojtjes së informacioneve personale. Ambasada nuk pozicionohet lidhur me raste të veçanta. Përgjithsisht ne sjellim në vëmendje se çdo qytetar shqiptar në parim është i lirë të udhtojë pa vizë, pa qëndrime afatshkurtra drejt Gjermanisë. E drejta për të qëndruar në Gjermani bazohet në përcaktimet, domethënë është vazhdimi që lexuam. Ndërkohë më herët Adriatik Lalla përmes një shkresë drejtuar Komisionit Pavarur të Kualifikimit KPK ka kërkuar që të mos jetë subjekt i ligjit për vettingun. Shikon ti tani? Kush e kërcënoi general Xhemal Gjunkshin, deputet të PD-s që brenda 24 orëve ndryshoi qëndrim për Artur Meçollarin? Çfarë tha Artan Hoxha që e tërboi Sali Berishën dhe e bëri të humbas kontrollin dhe a do të bëjë rezolut Basha në mbrojtje të gazetarit apo do të tërheq kërkesën për Veliajin? Shifrat alarmuese, vdekjet zbresin në moshat më të reja në Shqipëri shkak për hapja e kancerit dhe sëmundjeve të zemrës. Dialogu me Greqinë. Vjen rezultati i parë i prekshëm për shqiptarët. Antena brenda familjes ku nati harton manualin si të sillemi me doktorin në studio. Izeta Xhia, Fatos Klosit, do mbytesh në gjakun e atyre që ke vrarë. Mero Baze mbi makthet e Sali Berishës nga Artan Hoxha. Bedri Islami, pse u çartmendsh Sali Berisha? Alfred Peza, pse Meta do e jap autorizimin për marrëveshjen me Greqinë? Janë këto titujt kryesorë të temës për ditën e sotme. Ndalemi tashmë te gazeta Dita nga Viktor Malaj do të lexoni historia sipas gangsterëve politik. E vërteta e pazhbushme dhe një gjmëzi që rropatet për tu vetë stolisur me fakte që s'ka ndodhur, me paturpsinë që karakterizojnë qeniet e paskrupullta, njeriu politik më i dhushëm i këtyre tre dekadave kërkon të shitet si ëngjëll i paqes. Nga i buron guximi për të na shpërfillur kujtesën dhe për të na fyer në gjegje, një dëshmi e falsitetit, hipokrizisë dhe banalitetit politik dhe njerëzor. A mund të jetë shpëtimtar i popullit një gangster politik? Çfarë ndodhi mes Artan Hoxhës dhe Sali Berishës dhe misteri i një kasete? Publikohen fotot e momentit që Sali Berisha merr dëshminë e Zenel Nezës në spital. Gazetari publikoi dje në mbrëmje edhe regjistrimin për rrëmbimin e shkëlqim haklet që shkaktoi masakrat e Tropojës. Tash fotot. Ajo është video. Ka njerëz dhe që kanë parë këtë, e rikthejnë në vëmendje her pas here. Meta refuzon sërish autorizimin, kërkon sqarim me takimet e bushatit me Kocias. Udhëzimi ploti i MASR-s dalin datat e provimeve të maturës 2018. Shqipja e sotme dhe lokal patriotizmi nga Qemal Murati. Këto ishin titujt kryesorë të gazetës Dita. Shkojmë tek shqiptarja.com. Negociatat me Greqinë, Meta refuzon bushatin, nuk ke strategji negocimi. Presidenti ka kërkuar informacion shtesë për herë të dytë nga Ministria e Jashtme që t'i jap autorizimin për nisjen e negociatave me Greqinë. Efektet e bisedimeve, Greqia heq vulën apostile për shqiptarët.
Rrëfimi, dashuria me vajzën e ambasadorit italian në 80-ën që më çoi në Spaç. Ernest Tushe, i dënuar në moshën 17 vjeçare nga regjimi komunist, rrëfen historinë e vërtet. Kush ishin spionët e fshehtë që dëshmuan kundër meje? Dashuria me Carla Sferlacon dhe ritakimi pas 90-s në Itali. Dosja e prokurorisë, jasira në kurthin e policisë banda e Tritolit, zbardhen veprimtaria e grupit që shiste lënë plasë dhe drogë në Elbasan. Plumba në mes të qytetit, përplasje me armë në Vlorë, 3 të plagosur, 2 grupe të rinj që kanë shkëmbyer zjarr dhe terrorizuar qytetarët për disa minuta. Prona ime, eksperti, si veprohet me pronat me probleme dokumentacioni. Vjedhje me numërimin, skandal në zgjedhjet e FSHF-s, si u manipulua komiteti ekzekutiv. Zbardhen të gjitha parregullësitë në numërim, Ekrem Spaiu kishte 32, po Ajsa Vasil Bici që fitoi dhe nuk u shpall fitues në raundin e parë. In memoriam ndahet nga jeta studiuesi i artit Gëzim Qendro, Natasha Lagos, studiues skrupuloz, le pas trashëgiminë intelektuale, kryeministri Rama humbëm një njeri të rrallë. Komisioni në Kuvend PS rrëzon kërkesën e opozitës për shkarkimin e Arta Markut. Janë këto titujt kryesor të shqiptarja.com për ditën e sotme. Ndalemi tashmë tek MAPO, kufiri me Greqinë, Imami me Çollari me dosje meta, negociatorët po verifikohen. Përfshirja e Artur me Çollarit në grupin e negociatorëve për paktin e detyrit me Greqinë ka sjell edhe dje reagime. Ish ministri Arben Imami, por edhe ish kreu i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura Xhemal Gjungshi e quajnë përfshirjen e tij në mes të negociatorëve si një cënim të besimit të publikut, ndërsa presidenti tha dje se i ka kërkuar informacion shtesë Ministrisë së Jashtme për negociatat me Greqinë lidhur me ndarjen e kufirit detar. Meta tha se vijen e tjetëkuqe në këtë proces janë vendimet e gjykatës kushtetuese në vitin 2010. Ikën gëzimi i realizmit socialist. Sot Lam Tumira, lexonit plot në faqen 13. Opinion, Mustafa Nano, ky është fundi që Berisha ka merituar. Ngërç në kushtetuese, shpallen kandidatët për 2 vendet vakante. Zgjerimi i BE-s, ende shpresë për Ballkanin Perëndimor nga Albona Zeneli. Terror në Vlorë, plagosën me armë 3 të rinj, njëri në gjendje të rëndë. Roli i presidentit në çështjen e detit është për t'u përshëndetur nëse nuk kthehet në pengesë. CDU me Merkel, CDU pas Merkel, Veliaj dhe kontributi për partin nga Gentien Kaprata. Basha, 47.000 familje mund të paguajnë nëse shteti do. Ngërç nga Bujar Kapexhiu, fjalë e mirë e gur në rast. Kur do hapen negociatat, vazhdoni se jeni mirë të ndërkombëtarët. Këto ishin titujt kryesor të gazetës MAPO. Do të vijmë me telegrafin Shqipëri-Greqi, pakti i paqes apo pakt me djallin. Studiues dhe politikan komentojnë marrëveshjen e detit, rolin e institucioneve dhe çështjen çame. Drejtuesit e ushtrisë fundosin ushtarakun që ka në dorë fatet e detit. Nuk ka gjykat që e shpëton me Çollarin. Paradoksi, akuzuesi që dorëzoi dosjen për të akuzuarin së bashku në negociata. Urdhri i ministres Nikolla për maturën shtetërore 2018. Më 4 qershor nis provimi i parë për të gjithë maturantët, lëndët, datat e tjera, orari, testi me 25 pyetje për provimet e detyruara dhe 20 pyetje për atë me zgjedhje. Pikët, listat e maturantëve, konsultimet dhe teza e provimit, vetëm pas pak do të jemi në studio me Rezana Vrapin pikërisht për të folur për këtë çështje. Kandidatët për kushtetuese, presidenca bën publike listën me 38 emra për vendet vakante në gjykatën kushtetuese. Skandali në kufi, autoritetet greke ndalojnë 30 shqiptar me origjinë çame që do vizitonin trojet në Prevez. Ekonomi, tatimet publikojnë manualin për pagesat e TVSH-s dhe librin e blerjeve, sulçe integrimi në BE kalon nga ekonomia. Presidenti i Republikës Ilir Meta, qëllimi im është të blindohet marrëveshja me Greqinë. Qëndrimi i kushtetueses është vija e kuqe në vendimarrje, çmendoi për negociatorët. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj pas vetingut do të ketë largime të konsiderueshme në të 3 nivelet e policisë për të shkëputur lidhjet e saj me krimin, gati plani për të zëvendësuar me punonjës të rinj. Rrethi italo-shqiptar Skënderbej, profesor asistent i asociuar Spiro Milli, fillimi i ndërtimit të qendrës së Tiranës më 6 janar 39 nga firma milaneze dhe si u krijua Kinema Teatr Savoja, kthimi gjatë pushtimit gjerman në Kinoteatrin Kosova dhe pas shlirimit në Teatrin Popullor. Opinion dhe koment 2 fjalë për zotin Basha nga profesor dr. Zamira Çavo, Adeus i retorik nga profesor dr. Përparim Kabo. Usaj dhe këllishë sot takimi informues për auditimet, rekomandimet dhe monitorimi milionave të bashkive. Profesor dr. Eshrefi Meri, Lavrovi mbron krimin ruso-carist. Profesor Krisafi promovon sot në orën 18 librat për Kosovën, rreziku nga luhatja e temperaturave për të sëmurët kardiovaskular dhe të moshuarit, shega për dializën. Politikanët paparaci ndizje një qiri në heshtje, në një praga në një pemë, ndizje një për Nën Terezën që na pegoja dhenë. Janë këto titujt kryesor të telegrafit për ditën e sotme. Dalemi tashmë tek 55 e përditshme e pavarur, viti i halleve, buxheti i qefit. Sharlatanët e kodosh të krimit shndrojnë debate televizive në treg gënjeshtrash nga Sali Berisha.
Një spiun me urdhër të Edi Ramës ndau detin me Greqin. Vetingun në polici Ahmet Prençi, amnisti për drejtuesit, përshkohen punonësit e thjesht. PD të ndërpresi mandatin Arta Markut, krye prokurorit kaloi përmes vetingut. Debatit e mediat Vokshi Kumbaros jeni ministria më e paaft. Vëzhgimi nga Londra, Rama mburret me Çorovodën, tani kanë drita. Dita, Vasili, sa më shumë mbushen xhepat e Ramës, aq më shumë shtohen vdekjet nga zemra dhe kanceri. Lavrovi mbron krimin ruso-carist. Koment, CDU me Merkel, CDU pas Merkel. Basha, familjet pa ndihmë ekonomike çojnë fëmijët pa bukë në shkollë. Këto janë ditët kryesorë të gazetës 55 e përditshme e pavarur. Shkojmë te gazeta sot me tirazhin 10.000 kopje. Ilir Meta i përgjigjet apelit të Sali Berishës, bllokon sërish negociatat me Greqin, kërkon informacione për takimet Bushati Kocias. Fatos Klosi, e vërteta e akuzave për spionazh ndaj Meçollarit, Berisha bën gjithçka për ego personale, absurde të flasësh sot për agent. Komisioni Vetingut merr në dorë foto, video dhe fakte për aferat e gjyqtarëve. 622 denoncime për korrupsion, hapen vendimet e dyshimta. Zbardhen raportet e ambasadorit Myftiu, ja si lideri i Koreas së Veriut i jep të udhëzime Enver Hoxhës për të luftuar fraksionet në parti. Dështojnë tentativat e PD-LSI për shkarkimin e Arta Markut, PS rrëzon kërkesën e opozitës për ndryshimin e kushtetutës. Meta shet Dashamir Xhikën dhe drejtorët e LSI-s për hetimet mbi aferat e rrugëve, i dyzuar për vendimin e dashur ndaj Adriatik Llallës. Këshilli i mandateve përmbys kodin e sjelljes, 2 verifikime pasurie për deputetët. Autoriteti i konkurrencës kontrolle kompanive që drejtojnë. Dalin emrat e 22 kandidatëve për gjykatën kushtetuese në listë: Rovena Gashi, Denar Biba dhe Theodori Sollaku. Enti regulatori i ujit paralajmëron sërish rritje të çmimit të ujit, 36.000 lekë në muaj fatura. Të lumturuarit me mungesën e datës së negociatave. Negociatat Shqipëri-Greqi për detin, matrapazllëk politikanësh, te politik pasuria duket dhe ndershmëria, janë këto titujt kryesor të gazetës sot për ditën e sotme. Ndalemi tashmë te koha jon prap mbetës ministri Bushati. Presidenca ka kërkuar informacione shtesë nga institucionet kushtetuese për disa emra të propozuar si pjesëtar të negociatave me Greqin. Arben Imami akuzon se hesht kreu demokrat Lulzim Basha për Artur Meçollarin. Meta nuk ka patur dhe nuk do të ketë veto të Greqisë për integrimin e Shqipërisë. Xhemal Xhungshi, Meçollari nuk ka integritet për negociator. Kandidatët që kanë aplikuar për gjyqtar në kushtetuese, Greqia hoqi vullën apostile, por na merr detin. Ndahet nga jeta akademiku Gëzim Qëndro, Rama studiuesi Zoti dhe njëri i rrallë. Grekët kthejnë në kufi çamot e mëshuar, ministri Bushati hesht nga Beogradi. Këto janë disa nga titujt kryesorë të gazetës Koha Jon për sot. Shkojmë tek integrimi, gënjeu për rekomandimet e partnerëve, vetingu në polici, qeveria tentativ për manipulim të procesit dhe kapje politike. Deputita e LSI-s Silva Caka, Ministria e Brendshme gënjeu për rekomandimet e ICITAP për trajnimin e grupit që do të bëjë vetingun, si dhe për procesin e përfitimit të gradave të policëve. Shifrat alarmante nga Instat, Petrit Vasili, vdekjet nga zemra dhe kanceri janë shtuar dukshëm, po që kapi përse shërbeu. Koment, një shans për ndarjen përfundimtare të policisë nga politika nga Flamur Çelaj. Ilir Meta i vendosur për të respektuar në gërm dhe në frym kushtetutën, presidenti i Republikës për marrëveshjen me Greqin për detin. Fruthi po bën kërdin, mjeku i njohur Tritan Kalo shpërthen në akuza, profesionalizëm që lë për të dëshiruar. Tarifa më të shtrenjta, faturat e ujit do të rriten sërish deri në 36.000 lekë në muaj, rritje edhe për bizneset. Varfëria e sektorit privat. Bersh, Shqipëria ka varësinë më të lartë nga bizneset e vogla dhe të mesme në rajon. Të dhënat zyrtare, të vëshën mbyll bizneset e vogla, çdo ditë janë duke u regjistruar 50, mira mbeten të papun. Bum padish në muajin janar, 70 biznese në gjykatat administrative për xhirot dhe për gjobat abuzive nga tatimet, janë këto titujt kryesor të integrimit për ditën e sotme. Kalemi te gazeta sportive, fillojmë me Panorama Sport. Rudi Vada, Gjoka u braktis as në Kolumbis do sulmohej. Milan synon fitoren, por me mendjen tek derbi. Juventus Allegri kërkon kupon për një rekord personal. Zikatrit Inter duele të direkte favor për Championsin. Spanjë Reali dështon në Katalonja ankohet Barça. Intriga i dëmtuar apo jo, Neymar fut në kaos pas së gën.
Kuksi Skënderbeu me syt nga qielli, Bakaj në dua në Bielorusi, e bujshme mesë do hysen të Barcelona. Rëfehet si dive kam gjetur të dashur në Vlorë, Starova me lushnjën luajmë si ndaj Realit. A mund të bëhesh futbollist me zor nga Ylli Anga? Këto ishin titujt kryesor të Panorama Sport. Shkojmë tek Sport Express, gazeta e fundit për ditën e sotme. Mission Impossible për Skënderbeun, temperaturat acarta në Kukës, por mbi të gjitha mungesat tepër të rëndësishme për korçarët. Edhe kapiteni Orges Shehi pritet mos luaj. Kuksi ka shansin e artë të ngjitet në vendin e dytë përkohësisht. Sulmi ndaj Gjokës, arrestohet autori më në fund. Një futbollist që nuk ka lidhje me vllaznin, personi që rrezikoi jetën trajnerit kuqebluve, histori që nuk mbyllet me kaq, sepse duhet zbuluar arsyeja e vërtetë e sulmit dhe a ka porositës. Laçi vllaznia, Shkodranët kundër Makthit Laç, 10 humbje në 2 vite. Partizani Lushnja, Starova, Lushnja vlerësim si të ishte Reali Madridit. Trajneri i Partizanit nuk pranon asnjë në vlerësim sot, duke kujtuar barazimin e fazës së parë, ndaj merr për referencë deklaratën e Spalletit para Inter Benevento. Kamza Teuta, Europa mbietes në valle, në Kamz vlen 6 pikë. Flamurtari, zbulimi Sidibe, flet Silvonjat, qyteti bukur, ushqim super. Kategoria e parë, Tirana nuk është e qetë, arbitrat huaj për finalet. Kupa Italis nga Milanit e Milani, Strakosha, sot për hakmarrjen e madhe. La Liga, Ronaldo pushim, Espanjoli kthen dëshpërimin te Reali. Italia, Buffon, kthehem në kombëtare, kanë nevojë për mua. Janë këto titujt kryesor të Sport Expressit për ditën e sotme. Dhe të shtypit të përditshëm për këtë ditë të mërkur, datë 28 Shkurt. Ne do të ndalemi tashmë tek parashikimi i modit, cilat janë vlerat maksimale dhe minimale në të gjithë territorin e vendit. Thellohen përplasjet për grupi negociator me Greqin. I shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë, Xhemal Gjungshi, kërkoi largimin e Artur Meçollarit, i akuzuar si agenti i shërbimeve të huaja. Deputeti aktuali i Partisë Demokratike foli për dokumente komprometuese, që sipas tij ka dorëzuar shefi aktuali i komandës detare, Ylber Dogjani. Por Ministria e Mbrojtjes sqaroi se Dogjani nuk dispononte asnjë informacion të klasifikuar për Meçollarin. Për te debatit mbi grupin negociator, opozita në Tiranë dhe Athinë duket se ka sinkronuar qëndrimet, duke thirrur në të njëjtën ditë ministrat e jashtëm për të dhënë shpjegime. Ditmir Bushati dhe Nikos Kodzias janë kërkuar të flasin sot mbi negociatat për detin, pikërisht nga ata që firmosën marrëveshjen e rrëzuar, Lulzim Basha dhe Dora Bakojanis. Greqia tërheq rezervën për vulën apostile ndaj Shqipërisë me efekt të menjëhershëm. Veprimi i fundit i palës greke ka një impakt pozitiv për qytetarët shqiptar që punojnë e jetojnë në Greqi, pasi lehtëson procedurat e marrjes dhe përdorimit të dokumenteve të lëshuara nga institucionet shqiptare dhe ato greke. Ky vendim i qeverisë greke përbën një angazhim të përmbushur në kuadër të dialogu dypalësh Shqipëri-Greqi për çështjet e mbetura pezull për një kohë të gjatë. Rreshjet masive të Borës kanë bllokuar 10 rrugë, ndërsa mijëra banor janë izoluar në zonat e thella. Ekipet e emergjencës dhe forcat e ushtrisë ndërhyjnë për të dhënë ndihmën e parë më të rrezikuarve. Për shkak të ngritësave, mbi 300 shkolla pezulluan mësimin, ndërkohë që shumë fshatra vuajnë mungesën e dritave. Edhe kryeqyteti është mbuluar nga dëbora. Shumë shkolla janë mbyllur, ndërsa vështirësi është hasur edhe në qarkullimin e automjeteve. Rrëzohet amendamenti i Partisë Demokratike për heqjen e Artamarkut dhe zëvendësimin e saj me një prokuror të përgjithshëm me konsensus dhe me veting. Opozita në Komisionin e Ligjeve e quajti votimin një akt në mbrojtje të ministrave të korruptuar, por sipas PS-s, demokratët po bëjnë çmos të bllokojnë zbatimin e reformës në drejtësi.
Lutfi Minxhozi e dy vartësit e tij u morën në pyetje nga prokurorët e krimeve të rënda në kuadër të hetimeve për rrugën Tiranë-Elbasan. Dëshmia e tyre vjen pas marrjes në pyetje të ish-ministrave të transporteve e ministrit të infrastrukturës Gjeknuri. Në prokurori ka dëshmuar edhe drejtori antikrimit ekonomik në polici. Arkëtimet për ujin e pijshëm vitin e kaluar ranë me 8%, ndonse fushata për ndërgjegjësimin e qytetarëve kishte kohë që zhvillohej, por situata sipas entit rregullator të ujit mund të ndryshojë përmes një menaxhimi më të mirë dhe ndryshimit të tarifave. E ndërsa sot pritet që kuvendi të votojë demarkacionin me malin e zi, shefja e zyrës së BE-s në Prishtinë, Natalia Apostolova, pas një takimi me kreun e kuvendit Kadri Veseli, u kërkoi deputetëve të Kosovës ta votojnë pasi miratimi i vijës kufitare çon drejt liberalizimit të vizave. Ndërkohë sot në Kosovë pritet të jenë edhe përfaqësuesit e lartë të Bashkimit Evropian, Jean-Claude Juncker, Johannes Hahn dhe Federica Mogherini.